Në vazhdon të mbaj peng opinionin dhe para se gjithash, ndoshta është një marketing politik falas që me mjeshtri njëra palë do të përfitoj nga kjo situatë. Dhe duke që të dyja palët kanë ngulur këmbë në të vërtetën e tyre. Kishte një pres konferencë nga dy ish ministrat, më zgabohem, po e di që u thoi që zoti Azir Aliu, në të cilën kishte edhe akuzat të rënda për falsifikim të nënshkrimeve e shkelje statutare kështu më rath. Si do të shihni, edhe me qenë se edhe koha është shumë e shkurtur për procesin gjithësor dhe unë nuk jam i sigurt nëse do të mundet të vërtetohet ose procesuohet komplet kjo lëndë në labirintet e gjykatës për të marrë një verdikt final. Dhe konfuzioni mund të vazhdojë edhe në ditën e zgjedhjeve duke pasur dy alianca në listat zgjedhore. Si e komentoni ju këtë situatë dhe këtë qasje? Dhe këto akuzat që janë të drejtë për drejta për falsifikime nga ana juaj. Për lidhje me akuzat do duhet të dëshmojnë, ose do duhet padisin në mënyrë që të shohim se ku edhe kush i ka bërë këtë shkelje. Domethënë këto janë kutur deklarata. Por ajo që është më impresive gjatë këtyre ditëve janë dy momente, njëri epik qesharak dhe njëri epik tragjik. E para është deklarata e dëvënsi të Navarit, si i thot që Zetin Sela është vetëm antar, kurse ne të meruës, si thot, kemi marrë këtë verdikt. Kur zotërion fjalë, ka ardhë në vitin 22, më thëmë vitin 2022, kurse Zetin Sela është të meruës. Më thëmë, kjo është në situata që sharake që kanë dhëtë. Situata e dytë tragjike është thënë pres konferenca e zotërit Aliu. Sepse a i thirët këtu, thot është alianca e vërtet, andej thot jenë një grupit pak naqë. Mu vjen keq që duhet të konstatoj një diçka që ne të gjithë e dim. Në vendi kur është themeluar Lëvizja për Reforma dhe Alianca për Shqiptarët, zotëri Aliu ka qenë në kabinetin e Nikola Gureskit si këshiltar. Dhe Zjadin Sela ka qenë që ka themeluar Aleancën për Shqiptarët bashkë me gjithë në tjerë. Dhe tanin po i njëti person, derisa ne kemi bë ndërtimin e këti subjekte politikë, pastaj në Aleancë për Shqiptarët dhe rrugtimin tonë, deri sot kjo është tragjikja, sepse njerëzit cilët kanë qenë në krahën e kundër të Aleancës për Shqiptarët kërë është krijuar, sot dalin edhe thonë që ne jemi Aleanca, në fakt kanë qenë njerëz cilët e kanë këshilluar zotërin Gureski për disa vite me radhë. Edhe prandaj them që në këta dy momente që e shënojnë këtë javë, njëri shumë që sharak dhe tjetëri shumë tragjik, sepse janë ndryruar rolet. Themeluesit janë bërë antarët thjesht dhe antarët e thjesht janë bërë themelues. Por si do që tjetë, është e vërtet se opinioni gjërë, për sidomos antarë i Aleancës për Shqiptarët nuk e meriton këtë trajtim, kjo është një maltretim për gjithë ne.